Liderët e dy formacioneve politike në vend, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, janë hedhur në një sulm të koordinuar ndaj perëndimit, ndaj ambasadorëve dhe kancelerive të huaja që kërkojnë shtetin së drejtës dhe demokraci në vendin tonë. Sigurisht Edi Rama është më i sofistikuar, e bën në prapasken, e bën me pengim të sistemeve demokratike, sistemit të drejtësisë, dhe sigurisht merr një faturë publike më pak të dukshme se që merr Partia Demokratike apo kryetari i saj Sali Berisha, i cili duke mos qenë shumë i sofistikuar në artin e goditjes me spond, preferon të sulmojë ballazi dhe në mënyrë frontale ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, zotin Silvio Gonzato, duke e quajtur ambasador të qeverisë apo ambasador personal të Edi Ramës. Në fakt, Sali Berisha, Ilir Meta, Rion Veliaj dhe shumë të tjerë kanë kërkuar gjithmonë sovranitet penal kundrejt gjykatave dhe prokurisë speciale SPAK. Ata duan të kenë sovranitet dhe të përligjin skllavërimin që u bën shqiptarëve me metoda shumë të sofistikuara deri tek mbajtja e bukës së gojës me këto listat që ne shikojmë në përlagjet e Tiranës apo në qytete të tjera ku njerëzit akoma në 2026 marrin ushqime me listë apo janë në listë të ndihmës ekonomike të bashkive të ndryshme në qark apo në nivel vendor. Sigurisht ky sovranitet penal nuk zon interesin dhe mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, sepse nëse kemi vendosur që të integrohemi në një klub më të madh, duhet të luajmë me rregullat e klubit ku jemi ftuar apo kemi shprehur dëshirën për të shkuar. Sigurisht heqja e këtyre mburojave të imunitetit apo përballja me gjykatat, me sistemin e prokurisë, me sistemin e drejtësisë, do të thotë që duhet të përballemi me një realitet tjetër më europian dhe duhet të avancojmë në një nivel kulture dhe qytetërimi më të lartë. Sigurisht këto janë mendësi enveriste të sulmit të perëndimit dhe të zyrtarëve të huaj që kërkojnë në fakt drejtësi, demokraci dhe një sistem të barabartë përballë ligjit dhe rregullave që kemi vendosur bashkërisht dhe që e quajmë kushtetutë.